me thonë që është përkthyer në Google Translate, është mja omohu punën e atyre 50 ekspertëve vendorë që kanë punuar për një vjet në këtë prekliç. Po, unë mund kemi mos pajtime me nene caktume. Mirë po, në këtë prekliç kanë punuar 50 ekspertë vendorë. Prokuror, gjyqtor, pjestar policisë, ekspert financiar, zyra ligjore e Ministrisë Drejtësisë, po ka qenë një proces gjithë përfshirës. Një pi problema më të mëdha që ka Ministri Drejtësisë është përkthimi në gjuhën serbe. E kam thonë, edhe në komision, po e them edhe tani. Ne, pavarësisht kontraktimeve nga jashtë, nuk kemi arritë cualitetin e duhur asnjëherë në përkthimin e gjuhës serbe. E kam marrë edhe si vërejtje prej deputetëve të listës serbe dhe është shqetësimi im. Shpresoj që do ta zgjidhim këtë problem, sepse tashmë funksionojnë edhe gjykata dhe prokuroria edhe në komunat veriore të Kosovës dhe padyshim që duhet një përkthim i qartë dhe mos devijoj pra gjuha serbe në asnjëherë ato. Mirë po, mos e mohoni punën e 50 ekspertëve vendor, polic, prokuror, gjyqtar, ekspert financiar, po nga Ministria Drejtësisë që kanë punuar për një vjet në këtë projekt kod. Faleminderit. Në këtë fjalën time nuk ishte asnjë moment vilasni përpjekje të mohimit një punës. Edhe kjo nuk është, domethënë, çështja po mohoj as po mohoj. Çështja është e disa fakteve që ju mund t'i verifikoni tash më një herë. Edhe unë e kuptoj dhe më thonë se mendësia jakobine është dhe më thonë nëse s'ke argumente, më ndej bën përpjekje të degradimit moral të personit. Unë nuk bëra atë përpjekje. Përpjekja ime është me të regue që puna që bëhet, që është bërë, nuk është... S'po të gjoj kërë... Ka dikush diçka? Je, nuk kam shumë. Puna që po bëhet është e pakujdesshme. Edhe ne kemi jetu me qëto norma, edhe kur shkoni ju, edhe kur t'jemi ne. Prandaj nuk ka këtu mohim të punës, këtu ka kërkesë